Kam gjetur njeriun e endrrave të mia rinore. Nga Pirro Minella Millona. Përballë kam mikën e hershme. Pas shumë vitesh u takuam në lokalin e qytetit tonë të dashur, përballë sahatit të qytetit, simboli krenari i tij. Buzëqeshja në fytyrën e saj është shenja e një jete të vështirë të kaluar, shëmbullen me tatuazhin e pashlyeshëm të saj. Fytyra e saj tregon se ka bërtitur në heshtje. Është shenja e një jete të jetuar, tërësisht mes rrajeve të zemrës, përzier me ankthin e curilave të lotëve të shpirtit të saj. Edhe unë dua që pas buzëqeshjes së gruas, mikes time të hershme, shpresoj të zbuloj një histori të mahnitshme. Ajo është e fortë, nuk kërkon asgjë të tepruar. Nuk tregon dobësi ashtu si e karakterizon një grua të zakonshme. Jam i bindur se partneri i saj fort ka patur nevojë më shumë se kushdo tjetër për një dashuri të thellë të saj. Po prisja me këshëri të dëgjoja rrugtimin e saj ndër këto vite që nuk ishim takuar bashk. Unë dihem krenare për veten time, sepse gjithçka që kam bërë, kam bërë me zemër. Në çdo gjë që kam kaluar, ka pasur copsa dashurie nga unë. Ndihem krenare për veten time, se në mes kaq fytyrash të rreme, kam ditur të jem vetvetja. Kuptohet, në kompleks me të mira dhe të këqija që kam mbartur unë. Unë jetoj dhe përsëri jetoj sipas mënyrës time unike. Paradoksi jetës, kam arritur në konkluzion se njerëzit që janë të lirë, gjithmonë na kushtojnë më shtrejt, paguajnë më shumë se kushdo tjetër në jetë. Të tjerët që rrethojnë janë thjesht dhurat. Ata vinë, të dëgjojnë, të kuptojnë dhe qëndrojnë me ty. Kapen pas ideve tuaja gjithë ditën, gjithë kohës, pavarësisht kush janë, dhe sa trima, budallinj apo naiv të gjorë mbeten dhe vete. Kuptova që unë isha e rëndësishme për ta, por edhe ata janë të rëndësishëm për mua në periudhat e jetës time. Në jetë ne bëjmë më shumë përpjekje për t'u kapur pas asaj që në fakt nuk është kurrë me të vërtetë për ne, për jetën që duam të krijojmë ne. Raskapitemi nga përpjekjet e jashtëzakonshme. Ne luftojmë për atë që është larg dhe gjithmonë ka qenë larg, tepër larg nesh kurdoherë. Në jetë njerëzit që janë të lirë janë më të shtrejtë edhe për të tjerët. Ata të zakonshmit na paguajnë me të njëjtën monedhë si për njerëzit e lirë. Dhe erdhi një ditë, zbulova njeriun që nuk më tradhton kurrë. Por para këtij zbulimi kalova shumë tradhti. Zbulova se shkëlqimi i jashtëm në fasadë nuk krahasohet me bukurinë e brendshme shpirtërore të tij. Çdo gjë që është vetëm në aparencë, me shiun e parë lahet. Kurse ajo që është brenda shpirtit, gjithmonë mund të digjet dhe të ngrohë shpirtin tënd të vuajtur. Por vetëm një ditë do ta kuptosh atë mirësi. Pikërisht butësia dhe kujdesi janë ato që tregojnë forcën e brendshme. Kam gjetur njeriun që më përqafon, edhe kur grindem me të, kush e di në sa raste i kam thënë, "Boll, nuk duroj më." Ai më merr kokën dhe më puth me ëmbëlsi. Kam gjetur njeriun pavarësisht shqetësimeve të shumta që kemi. Mendon gjithmonë për mua, edhe kur nuk jam aty me të. Kur mendon vetëm për zemrën time. Kam gjetur njeriun që sa herë kam qarë, kur nuk më ka bërë pyetje si ndodhi, por ato pyetje humbi në krahët e mi. E në krahët e ti, që më mbulojnë me ngrohtësi. Kam gjetur njeriun që shndrohet në këngëtarë, poetin dhe mjekun për shpirtin tim. Kam gjetur njeriun që në asnjë moment nuk ka ikur nga unë, por më ka çuar të shikoj detin e ngrohtë,
freskinë e malit të lartë, dhe më rodhon dhuron dhe çmendurisht së bashku udhtojmë në imagjinata. Kam gjetur njeriun që lëndron në sytë e mi. Kam gjetur njeriun që është në gjendje të tregoj përallën që kam ndëruar gjithmonë. Atë përallë që kur isha fëmijë dhe deri tani u rrita se e mendoja që është e vërtet. Dhe e kisha vendosur në cepin e errët të zemrës sime. Kam gjetur njeriun që pa mua mund të shkoj kudo, por që pa mua nuk është një lloj. Kam gjetur njeriun sa herë vendos kokën në gjoksin e tij, kalon nga dalë gishtat në flokët e mi, i di pikat e dobta dhe dehet me parfumin e tyre. Kam gjetur njeriun që jam e lumtur, kam gjetur njeriun e zemrës time, kam gjetur thesarin që më mungonte, kam gjetur njeriun e ëndrave të mia rinore.